Dishën këtë jetë, furja ku jam, sotin. Prandaj e falenderoj Zotin çdo herë, çdo ditë. Se më ka falë. Dhe ki besim, më Jo, Andrea, a ditë Andrea që unë shpitime nuk kam iso bukë, Allah, që vej bukën, vetëm kam mikrovalë, që vej mami bukën shumë, që kemi blejë, sot kërën dhe bëshemë, se këqëshë kemi këtu, unë se kam shpitime, për Zotin, se kam pas mundësi, se kam pas borgë atjaja ku i kam e blejë, që i që lava, që i që e cilë, a më Andrea, se ditë jetës, imës. Dhe me kam e mizë. Kujtëm këtë senet, po që të më opitë. Dile në për Europë, flerë në për stolla. Në kap të ftofti, maja, kap e kartonat i më shtidhi afer vetës, se kisha ftofti, se kisha roba. Po prapë, së përdu, se a di që a menoj në një, kur nuk du me qajtë, përshem menoj i gjotë keshën timen, që ose gëzohem për nejë gjonë përshem që jam gëzu që më hypi lumë të rinja, kupto se s'du të qaj më, s'du të bëj lotë më për Zotin. Edhe këto liga klete që më la Leo prap. Amur Andrea, kur ma thash pare që uri me tha për të klinja, po në prej ka komplet. Filohu me qash koba baje qajta. Është nëra kate, plus nuk kemi pashe dhe mundësi me festu atit, i dit lindet male, në bukur. Kuj kisha dit lindet dhe një që musha iste një vjeq, erë të gjaxin nga më ikë, shëlloj halat gjithë, thë ke nana ke gjyshe, unë nuk e festova më ato. Nana e me ishte dit alike, shek me punu ke matrat, ke rrushe atje me dy matrat e mija, rrushe që vilin rrushe, unë kaluja dot në Europë, se nuk e dija që më këshin vonë në deportim ato të Anglisa, po ja, edhe nuk shkoja dot, se ato pa maroni, kura erdha unë e kupton, edhe, unë nuk shkova, plus atë e qova babin tim vetë atje që shkon të me ato drek dark, pa, ma unë nuk honga ika, pse? Se kur kisha nevoj, nuk me dhatë në dorë në ndre. A hatë flasu për jetën tima, s'kam kotë flasë, a shko du, sa s'ja ke i den. Bëllë, bëllë, se më kujto këtë senet. Oi, oi, edhe oreks buke nuk kam kushaj. Edhe oreks buke. Këta më dhere mu gëzimi, këshu gëzimi, shto. Shëfë si më bëjnë zorët, më diti se unë kam smuni këtë zorët e barë. Po se kam të rëgu këtu me ena, se që kam, asë nuk dhe të strëm. Cak e di shumë një, se kam të rëgu cak. E më ka thonë që kur dalë shesht, kam e të shumë doktor privat që të shikosh. Kam e të ndimu, ka thonë, ama unë nuk e du që ndimoj, se bëm ka ndimu të jem të ne. Babën tim nuk e kam quja edhe kur shkova me abuletat këtë radha tje. Babi, ja bo, unë neja kemi pas bo këto vitet e funit për shemën se që kur usë mund gjyshë këto 4-5 vitet e funit sa ja ka pas bo gjithmonë në për Tiranë edhe këto 4-5 vitet e funit ja kam bo në letrat